Të nderuar shikues, jeni me Ditari në orës 9 këtu në A2 CNN dhe pas pak do të ndiqni. Partia Demokratike do të çojë emrat për anëtar të komisioneve të administrimit të zgjedhjeve të 30 qershorit. Sekretari i përgjithshëm Gazmend Bardhi tha se opozita ka informacion për paligjshmëri me regjistrimin e kandidatëve, por Partia Demokratike këmbgul, zgjedhje në 30 qershor nuk do të ketë. Zgjedhje do të mbahen vetëm me 30 qershor, deklaroi Tauland Balla i socialistëve. Ai qetësoi të rinjtë të Gjoni Hajdarit, të cilët u shfaqën të alarmuar nga ideja se Rama dhe Basha mund të bëjnë marrëveshje. Eurokomisioneri Johannes Hahn paralajmëron dështimin me çeljen e negociatave edhe këtë vit për shkak të krizës politike që ka përfshirë vendin. Për herë të parë Hahn bëri diferencimin e vlerësimit për Maqedoninë e Veriut dhe për Shqipërinë. Zonja dhe zotëri, mirëmëngjes, mirë se po takohemi edhe këtë të premtë drejt për drejt në ekranin e A2 CNN me Ditari në orës 9. Në hapësirën në vijim do të keni mundësi të informoheni edhe për të tjera tema si këto. Jonida Maliqi e çon Shqipërinë në finalen e Eurovision me një interpretim të fortë dhe emocional të këngës Ktheu tokës dhe veshur si mbretëresh ilire. Maliqi u prit me ovacione në skenën e gjysmëfinales së dytë të festivalit evropian në Tel Aviv. Di si ta mund presidentin Donald Trump. Me këtë premtim, kryebashkiaku i New Yorkut, Bill de Blasio, hyn në garën demokrate për zgjedhjet presidenciale të 2020-s. Manchester City rrezikon pjesëmarrje në Champions League sezonin e ardhshëm. UEFA ka nisur një hetim për klubin anglez që është përballë shkeljeve të rënda të fair play-t financiar. Të nderuar shikues e ekranit ton, me aktualitetin politik në vend do ta nisim edhe këtë hapësirë të parë informative për sot. Kryebashkiaku i Tiranës, Erion Veliaj, ishte i ftuar i Endri Xhafos në A2 CNN si kandidat për një mandat të dytë për kryeqytetin. Ai foli për zgjedhjet e 30 qershorit të rivalin në garë Arben Skenderin. Është kundërpërgjigjur gjithashtu ashpër edhe akuzave të Arben Malet, i cili e konsideronte Veliajin arrogant. E ndjekim. Përpara kësaj interviste që keni besim që zgjedhjet do të mbahen 30 qershor, është retorik për të qenë në të njëjtën gjatësi vale me atë të kryeministrit, apo keni bindjen që realisht është e pamundur të bllokohen? Ju thoni, kemi merak se ky është mërzit për zgjedhje që ai mendon që janë vjedh me event tjetër. Unë jam në Tiranë, kam zgjedhje në Tiranë. Nëse këtu s'kemi probleme, ku është halli këtyre? Dhe ku kanë probleme, le të shkojnë prokurori, të shkojnë të zgjidhin. I vetmi kandidat është Arben Skënderi me Partinë Bindje Demokratike. Një pyetje për të keni, e njihni? E njoh me shumë konsiderat, është artist, ka qenë staf i kësaj bashkie, ndoshta një nga njerëzit më të saktë, mbaj mend ne kur kemi qenë në opozit, duke qenë se organizonte pjesë të kulturës, një nga edhe kur ne kishim aktivitete atëherë, nga njerëzit më civil, më qytetar, dhe unë besoj që i bën nder kujdo partie kur sjellin ofertë qytetare. Shumë prej anëtarëve të Këshillit Bashkiak, jo vetëm të partisë zotit Skënderi. E kam uruar për kandidimin që ditën e parë dhe kam shtrirë dorën, kam shtrirë dorën, çdo njeri futet në garë për të fituar. Kam shtrirë dorën për një garë qytetare, të cilën zoti Skënderi reciprokoi, tha, po, ka ardhur koha të kemi një garë qytetare. Kështu që stafet tona do diskutojnë kur do ketë momente për të paraqitur platformat, edhe më i miri puna mbar. Absolutisht. Po, unë kam sfiduar për debat, shtu dhe zoti Kosova në atë kohë, ishte taktika partisë tyre të mos merrte pjesë. Para ditësh kam pasur në intervistë në zotin Arben Malaj, shumë i ashpër me ju, jeni modeli i arrogancës që i duhet vënë fre. Unë nuk pranoj gjoba. Nuk ka sot një media, ose një njeri publik, ose një politikan, që mund të më kërkoj të bëj gjëra të palishme duke më vënë gjobë. Nuk e di çfarë pretendon, po ja kam bërë qartë edhe zotit Arben Malaj dhe zotit Bastri Malaj, nuk marrin dot leje në mjull bathore, në tokë të gjelbërt, në tokë ullishte, në tokë që nuk është truall, në tokë bujësore ku nuk ndërtohet, duke më vënë gjoba në televizor. E kanë provuar shumë, po me që më pyetët, kjo vlen për zotin Malaj, për vllajën e tij, pallat.
në tokë bujqësore. Ullishte, unë nuk jap se është e palishme. Ndërsa në zërin e Amerikës, kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi, u përball papritur me një pyetje nëse ishte në dieni se ndër politikanët shqiptar që u është refuzuar viza është edhe Petrit Vasili. Shkurte sepse duhet ta mbyll në kuadër të kësaj pyetje që sapo bëra. Sipas burimeve tona, nën kryetarit të partisë tuaj, zoti Petrit Vasili është refuzuar viza. Mund ta konfirmoni ju këtë gjë? Jo, nuk besoj se është refuzuar viza zotit Vasili. Po të ishte refuzuar zotit Vasili viza, ai ka qenë vjet në Shqipëri, por besoj që se ka njeri më pa probleme është zoti Vasili. Megjithatë, unë nuk e vë dorën zjarr as për fëmijët e mi, as për bashkëshortin tim, por ajo që dua të them është që në çdo rast, çdo ndarje e informacionit në raste të tilla me ambasadën amerikane dhe me Lëvizjen Socialiste për Integrim, ne do të jemi të gatshëm. Por mos harrojmë vetëm një gjë, zoti Vasili ka qenë një nga bashkëpunëtorët më të ngushtë me zotin Lu për sa i përket reformës së drejtësisë dhe ka qenë një nga njerëzit i cili kanë nxitur përfundimisht dhe ka realizuar përfundimin e komisionit ad hoc të reformës së drejtësisë në Shqipëri. Zonja Kryemadhi, faleminderit për këtë intervistë. Faleminderit. Po, Radio CNN ka kontaktuar nën kryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Petrit Vasilin, i cili i habitur ka pohuar që ai për herë të fundit ka marrë një vizë të tipit A2 3 mujore në qershorin e vitit kaluar për të marrë pjesë në një vizitë në Kongresin Amerikan së kohe. Sipas tij, viza ka skaduar në shtator dhe që nga ajo datë nuk ka aplikuar më. Ndryshe nga sa kishin vendosur në fillim, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim ndryshuan mendje dhe do dërgojnë antarët e tyre pranë KZZ-ve. Selia Blu shpjegoi se bën këtë për të verifikuar shkeljet ligjore që sipas saj po bëjnë antarët e majorancës të përfshirë në këtë proces. Partia Demokratike ka ndryshuar mendje për sa i përket antarëve të saj pranë zonave të administrimit zgjedhor dhe ka vendosur të dërgojë përfaqësuesit e saj. Selia Blu pranoi se në të gjitha degët ka nisur tashmë puna për përzgjedhjen e tyre, ndonse në fillim demokratët injoruan afatin e 18 marsit për të paraqitur pranë KQZ-s antarët për KZZ. A2 CNN mësoi se LSI gjithashtu i ka gati njerëzit e saj. Numri 2 i PD-s Gazmend Bardhi shpjegoi se ky qëndrim ndryshoi pas informacioneve që kanë mbërritur në PD, sipas të cilave antarët socialistë të KZZ-ve po kryen shkeljet e rënda ligjore në këtë proces zgjedhor. Pikërisht për të dokumentuar këto shkelje, demokratët preferojnë të dërgojnë njerëzit e tyre pranë KZZ-ve, ndonse deri tani nuk janë pjesë e garës elektorale. Për te këtij shpjegimi nuk përjashtohet që me ndjesinë e një marrëveshje në horizont, opozita dëshiron të mos gjendet e papërgatitur nëse bëhet pjesë e garës, kurdo që të ndodhë ajo, duke preferuar që të jetë prezente në procesin e administrimit elektoral. Një tjetër arsye mund të lidhet me paralajmërimin për një bllokim të procesit, që është me lehtë të arrihet kur njerëzit e tu janë pjesë e menaxhimit të tij. Me apo pa marrëveshje në këndvështrimin e demokratëve një gjë është e sigurt, siç pohojet Mospau nga studia e 2 CNN. Zoti Spau, ndërkohë ka qarkulluar edhe një alternativë për mundësinë e shtyrjes së datës së zgjedhjeve dhe të jenë të gjitha partitë pjesëmarrëse në këtë zgjedhje pa përjashtim. As ka dyshim që do të shtyhen, sepse ne këtë po themi që zgjedhje fars më në Shqipëri nuk do ketë. O do të zhvillojmë zgjedhje për afatin e regjistrimit dhe pjesëmarrjen të gjitha partive përfshirë të opozitës pa largimin e kryeministrit. 30 qershori nuk edhe sikur largohet kryeministri dhe të bjerë dakord për një qeveri tranzitore, 30 qershori është djegur sepse kushtet për zgjedhje të lira të ndershme nuk bëhen në 3 apo 4 javë. Nën kryetari demokrat theksoi se opozita ka pranuar dialogun me ndërmjetësimin ndërkombëtarëve dhe platforma e prezantuar për saj është një pikë e mirë për të nisur punën. Nga ana tjetër, Rudina Hajdari dhe Ralf Gjoni amensuan për një marrëveshje të re. Rama Basha, 2 deputetët e opozitës, kërkuan sqarime për ekzistencën e një pakti të mundshëm me saj dhe opozitës së vjetër. Por kreu i grupit parlamentar socialist Tauland Balla siguroi se shumica nuk do të bëjë asnjë marrëveshje me Lulzim Bashën në kurrizë të kushtetutës. Opozitarët e rinj shpresojnë tonet sa por Rama dhe Basha i ulin disi ato, të paktën në komunikimet publike në distancë. Mundësia arritjes së një marrëveshje të ngjashme me atë të 18 majit 2017, duket se ka krijuar jo pak shqetësim tek kuvendorët e rinj. Tiranë zhvillohet një teatër i shëmtuar i marrëveshëgjinjve të pashoqt të njerëzve që po shikojnë dashurinë e tyre në kohën e kolerës. Unë ndjej se këta kanë bërë marrëveshje, por jo marrëveshje për shqiptarët dhe Shqipërinë, por po zuzarët. Rudina,
Ky vend nuk mund bëhet nëse ne nuk bashkohemi këtu dhe të detyrojmë mazhorancën që tryezën e vetme të ndonjë marrëveshje të ardhshme ta kthej vetëm në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Kështu çudi se fundi 17 maj po afron dhe ajo është dita e dashurisë të madhe mes dy liderëve shqiptar, pavarësisht që si ditë është pak jo normale për ne që mendojmë që jemi pak më konservatorë dhe Partia e Djathtë. 2 vite më parë, Rama e Basha treguan se mund ka përcjell çdo vështirësi, qoftë edhe ligjore, ndaj sa të sigurt të ndjejnë mandatin deputetët e ri të listave të PD-s dhe LSI-s. Ata zgjon të djegin afatet dhe nuk ka asnjë mënyrë tjetër që ata të rikthejnë përsëri në kuvend. Ligjërisht po flas. Është një marrëveshje politike sot, ku ti të parashikosh që brenda ca ditëve do ngrejmë gjykatën kushtetuese dhe kjo gjykatë do të vendosë siç kemi vendosur ne në marrëveshjen politike. Ky është fundi pastaj demokracisë në Shqipëri dhe fundi i çdo lloj shprese që këtu mund të ketë në zhvillim. Dhe në atë moment do i bëja thirrje gjithë shqiptarëve të marrin valixhet dhe të largohemi nga ky vend ose t'i shporrim komplet si klasë politike, sepse realisht po na sjellin më të hundës. Taulan Balla provoi të qetësonte, madje duke u vlerësuar nevojën e votave të tyre. Nuk bën Partia Socialiste marrëveshje në kurriz kushtetues. Kur zgjedhjet do të zhvillohen 30 qershor. Por pothuajse identike me 2017-ën, ngjajnë retorikat e Bashës dhe Ramës, kur njëri përbetoi se nuk do të kishte zgjedhje, ndërsa tjetri se nuk do të ndryshonte datën e tyre. Data e zgjedhjeve nuk shtyhet. 97 për prapanicën tënde nuk do bëhet më kurrë Shqipëri. Të premten mbushën plot 2 vite nga 18 maj, kur kryeministri dhe lideri i opozitës konkretizuan marrëveshjen, që i dha Partisë Demokratike 6 ministra teknik dhe e zëvendës kryeministrin, disa drejtori dhe shtyu për disa ditë zgjedhjet. Tani që themelet e Republikës së Re janë misruar marrëveshje politike për ndryshimin e kushtetutës, të sistemit zgjedhor dhe të gjithë parametrave që do të torsojnë pushtetin e usurpuar. Se do vinte dita do bëja rolin e Romeos në këtë moshë dhe do e bëja për takuar Lulin, këtë sikur të ma thoshin, do thosha kjo nuk ndodh kurrë. Vetëm pak muaj më pas, marrëveshja u shpall nga të dy palët e vdekur, por në prek të zgjedhjeve të radhës vendi po përjeton një tjetër krizë politike, përsëri po kërkohet një dakordsi, po me ndërmjetësim ndërkombëtar. Por e janë gati, Lulzim Basha dhe Edi Rama të kapërcejnë paranojën e 2017-s. 2 javë nga publikimi i raportit të Komisionit Evropian, Eurokomisioneri Johannes Hahn shprehet për Deutsche Welle se protestat do të ndikojnë tek vendimarrjet në Bashkimin Evropian. Në një mesazh të drejt për opozitën shqiptare, Hahn u shpreh se përgjegjësit të jenë të vetëdijshëm për këtë situatë dhe duhet që një pamje flet më shumë se 1000 fjalë. Zyrtari i lartë i Bashkimit Evropian nuk la pas edhe qeverinë, së cilës i tregon se është detyrë e saj që t'i afrohet opozitës dhe detyrë e opozitës që të vetë përfshihet në mënyrë konstruktive. Nisur nga ngërçi politik i fundit, Hahn nuk përjashton mundësinë që Bashkimi Evropian të vendosë që Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut të kenë vlerësime të ndryshme për negociatat, duke qenë se kjo e fundit ka bërë përparime edhe me zgjidhjen e debatit për emrin me Greqinë. Do të ishte e padrejtë nëse një vend do të priste sepse një vend tjetër nuk arrin rezultate, përfundoi Hahn. Në studion e Ditarit jemi rikthyer me ftuarin e këtij mëngjesi. Zoti Drita Nshano është bashkuar me ne. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Mirë se vgjeta. Zoti Nshano, kemi diskutuar javë pas jave në këto 2 muaj protestash dhe që kur opozita jashtëparlamentare e vazhdon kauzën e saj çdo ditë më të përshkallëzuar. Tashmë kemi një lojë pothuajse të rriqe mos e kput nga të dyja palët, deklarata që shkojnë dhe duket sikur piktakohen retorika të cilat përplasen me njëra tjetrën, megjithatë opozita vijon të flas për përshkallëzim të aksionit, protesta dhe mos pjesëmarrje në zgjedhje. Ku besoni ju se ka arritur situata? Unë besoj që ne po shkojmë dhe shpresoj që të shkojmë drejt një palë zgjedhjeve monopartiake. Unë dua që Rama të hyjë në zgjedhje, që zgjedhjet mos shtyhen etj me radhë, për të lënë të kuptojë çdo shqiptari dhe të gjithë atyre interlokutorëve të cilët nuk e di për çfarë arsye ka arritur të marrë miratim se çfarë është në gjendje realisht ai të bëjë. Opozita po vazhdon të thotë atë që ka ndërmend të bëjë për shkallëzimin e protestave, sepse ne kemi një qëllim tjetër. Ne nuk kemi qëllim zgjedhjet per se, ne nuk kemi qëllim pushtetin, si kundër përpiqjen të na vënë te fjalia e dytë që nuk ka pushtet në tavolinë. Ne duam një Shqipëri si gjithë Europa në kuptimin e performancës politike, e performancës ekonomike, në kuptimin e institucioneve, në kuptimin e drejtësisë,
e gjitha këto gjëra me radhë, në mënyrë që shqiptarët të mos jenë të detyruar të shkojnë të gjejnë në Europë pikërisht këto gjëra që mungojnë në Shqipëri si rezultat i qeverisjes. Megjithatë, duket sikur vetë ofrimi i Gjermanisë 2 ditë më parë ka bërë palë që të zbrapse një hap pap. Të dyja palët tashmë flasin për mundësinë e një dialogimi me ndërmjetësimin e ndërkombëtarëve, kryesisht faktorit gjerman. Çfarë do të thotë kjo? Sepse ju i pat opozitarët e rinj, zonja Hajdari, zoti Gjoni ishin të shqetësuar dhe pretendonin që një marrëveshje tashmë është arritur pas krave të opinionit publik. Me thënë të drejtën, ndjenjat nuk kanë ndërmend të komentoj ndjenjat si kundër u shpreh zonja Hajdari që ndjente. Le të ndjej. Unë nuk mendoj që ka një marrëveshje, dhe nëse ka diçka mbrapa kuintave, uroj që kjo mos jetë e vërtetë. Unë nuk dua që të ketë një marrëveshje. Nuk mund të ketë një marrëveshje të Partisë Demokratike me rilindjen me Edi Ramën në krye. Nëse ne qëndrojmë fort angazhimit ton për një Shqipëri si gjithë Europa, nuk mund të ketë marrëveshje. Nuk mund të jetë prodhuesi i problemeve edhe zgjidhësi i problemeve. Edi Rama është një personazh i defaktorizuar, dhe këtë nuk e thot Dritan Shano, këtë e thon 500.000 shqiptarë që ikin. Ata e defaktorizojnë Edi Ramën. Zoti Shano, por sa jetë gjatë është kauza pa një marrëveshje? Unë mendoj që kauza do jetë aq jetë gjatë sa të gjithë shqiptarët të bien dakord që ne duhet të kemi një palë rregulla loje. Marrëveshja me Edi Ramën presupozon që ne nuk jemi të gatshëm që të zbatojmë rregullat e lojës, ne po bëjmë hile e të tjera me radhë. Unë mendoj që kësaj radhe Partisë Demokratike i bie më mirë të qëndrojë fort e ndershme me atë që i ka premtuar shqiptarëve, sesa të ulën në tavolinë me Edi Ramën për të zgjatur atij pushtetin edhe për ta faktorizuar përsëri, sikundër thash, një personazh që është i defaktorizuar nga ekonomia dhe nga jeta edhe vendimarrja e shqiptarëve. Zoti Shano, shqiptarët mund të jenë të ndërgjegjshëm, edhe mund të duan, megjithatë rregullat e lojës i përcaktojnë dhe imponojnë vullneti i palëve politike. Dakord, por ama në këtë mes kemi një lojtar të korruptuar i cili bën gola me dorë edhe thotë që ishte gol i rregullt. Ky është problemi që ne kemi. Me këta lloj lojtarësh ne nuk mund të ulemi në tavolinë. Unë do ta këshilloja fort Lulzim Bashën që të mos ulej me këta njerëz në tavolinë, pavarësisht nevojës që çdo lider politik, çdo forcë politike e përgjegjshme ka për të treguar që nuk është gati të djegë vendin, por është gati të gëlltisi dhe ndonjë gjë të papëlqyer me kushtin që vendi të mos digjet. Unë nuk shoh që vendi po digjet. Unë përkundrazi, unë shoh që Shqipëria po merr gjithmonë më shumë ajër të oksigjenuar, teksa kërkon lirinë, demokracinë, kërkon zgjedhje lira dhe ndershme, pa kriminal në mes e me radhë. Kur jemi tek toleranca dhe gëlltitja e disa situatave, ju e keni dëgjuar zotin Basha, i cili përveç ndërmjetësimit ndërkombëtar, të cilin tashmë e ka pranuar, ai thotë se mund të dialogojë, ndoshta dhe të bëjë një marrëveshje me Edi Ramën si kreu i Partisë Socialiste dhe jo si kryeministër. Ku është diferenca dhe a qëndron kjo logjik? Unë nuk shoh që ka një diferencë midis një Edi Rame me Edi Ramën tjetër, me thënë të drejtën, po kjo është ajo çka zoti Basha tregon që ka gatishmërinë për të ulur, pra për të sakrifikuar diçka nga kauza e vet. Unë personalisht, sikundër thash, do ta këshilloja që mos ishte i gatshëm të sakrifikonte asgjë nga kauza e vet, sepse ajo nuk është më kauza e Lulzim Bashës, por është kauza e gjithë shqiptarëve. Kush do të ishte produkti i kësaj sakrifise nëse bëhet gjithmonë? Unë mendoj që, sikundër thash, unë mendoj që Edi Rama duhet lënë i lirë ta çojë atë ide të vetën për pushtetin deri në fund. Duhet lënë i lirë të shkojë në zgjedhje i vetëm? Në çdo zbatimin e çdo ideje për pushtetin që ai ka, me atë pushtet që i ka ngelur në dorë nga 2017 për shkak, sikundër thash, provave i kemi parë të gjithë, ndërmjetësimit të krimit. Dhe si vjen sensibilizimi në këto kushte, nëse 30 qershori nuk do të shërbejë si një piknisje për atë që zoti Basha opozita e quan ndryshim të mendësisë dhe sistemit? Sepse do jetë gjithnjë më e qartë, domethënë, vepra e një personi të kalimit nga demokracia në monokraci dhe në diktaturë. Njerëzit me ç'duket për shkak të mundësisë për t'ju larguar vendit, ende nuk arrin dot ta perceptojnë siç duhet se çfarë është duke ndodhur në Shqipëri me të tashmen dhe me të ardhmen e tyre, me djersën e tyre të ballit edhe me financat e tyre. Jo më larg se sot dje, shqiptarëve u ngrit një pusi tjetër. Do vihet një toll në rrugën Tiranë-Durrës. Praktikisht, domethënë, çdo shqiptar kalon atje.
Janë të gjitha këto gjëra që duhen lënë të rrjedhi. Megjithatë, po flisni për një sensibilizim i cili duhet të vijë dhe të kalojë përmes realitetit, për dishmërisë tonë. Një kosto që gjithashtu do ta kenë mbi shpatulla qytetarët e këtij vendi. A besoni se elektorati shqiptar është i atill sa ditë lexoj të bëj diferencat dhe pastaj të përballë me kosto dhe llogaritë? Unë mendoj që çdo ditë që Rama lihet të zbatojë idenë e tij për pushtetin, çdo ditë bëhet gjithnjë më e lehtë për çdo shqiptar të lexojë se çfarë e pret. Kjo është pak për sigurt. Nga ana tjetër, unë shpresoj që ndërsa unë mendoj që Rama duhet lënë të rrjedhë drejt idesë së tij për pushtetin, Partia Demokratike ka detyrat e veta për të bërë, ka detyrat e veta për të shpalosur alternativën e saj dhe propozimin e saj njerëzor. Të dy këto procese paralel me njëri tjetrin do të çojnë tek zgjedhja. Zoti Shano, dhe ku është Partia Demokratike sot sipas jush në stadin e detyrave që duhen bërë? Atëherë, Partia Demokratike ka një alternativë shumë qartë, politike, ekonomike, institucionale, mbetet, mendoj unë, që është një proces i cili vazhdon në mënyrë dinamike, që këte alternativë të shtohen gjithnjë më tepër emrat, figurat, që kanë miratim në elektorat, në popull, të cilët e shpalosin, e shpjegojnë, e më radhë. Vetëm kështu, alternativa më e mirë mund të bëhet e besueshme, sepse ti mund të kesh një alternativë të shkëlqyer, po 5 njerëz që nuk kanë besimin e publikut ta shpjegojnë atë, ka rrëzuar alternativën. Kjo është detyra. Përveç kësaj, a eklipsojnë pak a shumë alternativën që ofron Partia Demokratike, protestat dhe aksionin në rrugë? Për gjithë ata skeptikët që thonë se Partia Demokratike dhe parti tjera opozitare nuk ka një alternativë ose platformë për të parashtruar. Absolutisht që jo. Protestat janë një shprehje e shqetësimit dhe zemëratës popullore për degenerimin e demokracisë, për kurthin e ngritur të demokracisë së prisht shqiptare në këto 6 vjet. Përkundrazi, protestat janë detyrë. Unë i qëndroj atij parimi që me cilin mbyllet preambula e deklaratës pavarësisë të Shtetit Bashkuara, është detyrë e njerëzve ta rrëzojnë qeverinë kur ajo në mënyrë të përsëritur tregon që ka një plan për t'i rënuar ata, për t'i prishur atyre të ardhmen. Jo më kohë të përmend atë tollin e Durrësit. Ajo është e fundit në radhën e gjërave që kjo qeveri ka bërë për t'i marrë, për të mjel çdo pikë djerse të shqiptarëve, pra ka një agjendë, ka një qëllim preciz, i cili shkon në favor të pak njerëzve dhe në dëm të shumicës së shqiptarëve. Ju i bëni apel Partisë Demokratike që të rezistojë. Kjo sipas jush është rruga që duhet ndjekur edhe në fazën ku ne jemi. Megjithatë, ditën e dieshme Partia Demokratike ka dorëzuar emrat për gëzazët. A keni lexuar të si një sinjal për të kapërcyer krizën ose si një fillim i një marrëveshje? Unë mendoj që nëse ka një akt zyrtar në drejtim të kësaj gjëje, kjo nuk ka lidhje me ndonjë marrëveshje, nuk besoj që ka një marrëveshje, jam i bindur që s'ka një marrëveshje deri tani, por është një akt për të verifikuar, për të shtuar prova të tjera, për të eliminuar atë procesin e lodhshëm të bindjes së gjithë shqiptarëve që çfarë është duke ndodhur. Partia Demokratike ka marrë sinjale që KZAZ deri më sot kanë eliminuar çdo kandidat të bezdisshëm jashtë skemës politike, duke favorizuar ndjeshëm ata 2-3 të dashurit e pushtetit që do kandidojnë në kryetar bashkie. Duke qenë të vetëm në vendimarrje, ky është edhe qëndrimi zyrtar i Partisë Demokratike, të cilën ju më thoni se qëndron. Absolutisht po. Zoti Shano, ju falenderoj që ishte këto mëngjes. Kënaqësi. Dekreti i Ilir Metës që kthente mbrapsht ligjin e vetingut në polici rezultoi me 79 vota duke u rrëzuar nga mazhoranca. Opozitarët e ri i ndan votat e tyre në abstenime dhe kundër, ndërsa ministri Leshaj e quajti këtë lëvizje të presidentit si kohë presidenciale të shkuar dëm. Kohë presidenciale harxuar kot, kështu e ka cilësuar ministri i Brendshëm Sandër Leshaj, oponencën me cilën kreu i shtetit nuk pranoi të dekretoi ligjin e vetingut në polici. Një vetingomani e cila ka pushtuar shumë kënd dhe më duket mua më shumë ka pushtuar mëkatarët e mëdhej. Dhe gjithë trazira politike në Shqipëri është e lidhur me këtë vetingun, me frikën se ky vetingu po prish raporte të vjetra, llogari të vjetra dhe po krijon frikë dhe panik të ri për shumë kënd i cili ka llogari të hapura në këtë vend. Ta votoni rrëzimin e dekretit presidentit në qoftë se jeni për vetingun.
11 nga deputetët e opozitës ishin pro argumentave të Metës se ligji ndryshuar nga Leshaj mund përdoret si shantazh ndaj policëve të thjeshtë apo dhe në nivele drejtuese, kryesisht grupit pavarurve, i dalë nga listat e LSI-s, ndërsa 18 të tjerë abstenuan. Edhe për ta ministri kishte një mesazh. Policia ka sakrifikuar edhe për të mbrojtur ju nga partia që ju ka sjell me listën e saj në këtë guvern, që është absurd i madh, absurd historik. I kemi vënë policët përballë zjarrit këtu për të mbrojtur që ndonjë deputet i caktuar nga opozita që sot lufton jashtë parlamentit të mbrish ndoshë mirë në sallën e parlamentit. Përveç presidentit, edhe brenda maxhorancës nuk kanë munguar zërat kritike ndaj ndryshimeve që janë bërë ligjit të vetingut në polici. Më i qartë, ka qenë ai ish-ministrit Fatmir Xhafaj. Gjykata e Tiranës liroi 7 protestuesit e arrestuar pas protest marshimit opozitar të 13 majit. Ndryshe nga prokuroria që kërkoi izolimin e 5 prej tyre në qeli, gjykata caktoi 5 masa, detyrim paraqitje dhe 2 të tjera arrest shtëpie. Gjykata e Tiranës vendosi të lirojë nga paraburgimi të 7 personat e arrestuar pas protest marshimit të opozitës së 13 majit. Gjyqtari Arben Micko refuzoi kërkesën e prokurorisë për të lënë në burg 5 prej tyre të dyshuar për kundërshtim të punojësve të policisë, shkatrim të pronës publike dhe prishje të qetësisë publike. Urdhërohet lirimi menjëhershëm i personave të mësipër nga dhomat e paraburgimit nëse nuk mbahen në burg për ndonjë shkak tjetër. Në seancë të dyshuarit kundërshtuan akuzat dhe pretenduan se ishin dhunuar gjatë arrestimit. Sipas verdiktit gjykatës, 5 prej tyre do të hetohen në masën e sigurisë detyrim për paraqitje, ndërsa 2 të tjerët në arrest shtëpie. Jashtë sallës së gjyqit, ish-deputeti demokrat Flamur Noka tha se arrestimet e protestuesve janë persekutim dhe përndjekje politike. Çdo oficer i policisë, çdo prokuror apo çdo gjyqtar që bazohet mbi falsifikim. Pas pjesëmarrjes në një aktivitet për bimët mjekësore, presidenti Meta ka një komunikim me mediat. Interesa tërësisht egoiste dhe okulte, Shqipëria nuk ka përse të shkojë në konfrontim, dhe asë shqiptarët ata kanë vendosur të bashkëjetojnë në mënyrë demokratike dhe janë ndarë me sistemet përjashtuese që në vitin 90. Faleminderit. Zotë Meta, kush i ka këto interesa okulte për cilat flisni ju? Edhe një pyetje tjetër, ju lutem. Nuk kanë ata të cilët mezi po presin turizmin edhe shtimin e rezervimeve dhe jo anullimin e rezervimeve. Kryeministri thotë që ju nuk e keni ftuar për një tryezë për të zgjidhur krizën politike. Do të ndërmerrni një hap të tillë në vijim, ju keni thënë në mënyrë të vazhdueshme se edhe jo publikisht keni bërë ç'keni pasur mundësi për të shpëtuar krizën politike në vend. Askush nuk mund t'i transferoj përgjegjësitë tek të tjerët, aq më tepër tek presidenti i Republikës. Ata e dinë vetë shumë mirë se çfarë duhet të bëjnë dhe duhet të jenë ndërgjegjshëm për pasojat që do të kenë në rast se do të çojnë vendin drejt konfrontimit. Faleminderit. Ka qenë ky prononcimi drejt për drejt i presidentit të Republikës Ilir Meta, i cili u pyet edhe nga A2CNN për mundësinë e ndërhyrjes ose thirrjes së një tryeze mes palëve për kapërcimin e krizës politike, megjithatë ai e përjashtoi pothuajse si alternativë, duke i quajtur përgjegjësi të dyja palëve produktin e kësaj krize aktuale. Ndërkohë është momenti të rikthehemi të tjera informacioneve, mbetemi në aktualitet. Admir Murataj, që mbeti i vrarë në grabitje në pistën e Rinasit, u qellua nga një distancë jo më shumë se 15 metra. Në këtë konkluzion dolën ekspertët e mjekësisë ligjore. Akti i ekspertimit i është dorëzuar prokurorisë për krime të rënda, të cilët po kryejnë hetimet për mega grabitjen e ndodhur në pistën e Rinasit në datë 9 prill, ku grupi i grabitësve arriti të marrë miliona euro. Megjithatë, ende nuk është përcaktuar lloji i armës me të cilën u qellua 44 vjeçari. Prokuroria mbetet në pritje të ekspertizës balistike. Për momentin, maska që mbante Murataj në kokë mbahet në laboratorin kriminalistik. Për policët që morën pjesë në aksion krime të rënda, kanë regjistruar një procedim penal për vrasje. Ndërkohë, disa ditë më parë, familjarët dorëzuan padin duke hedhur dyshime për vrasje me dashje. Ata kërkojnë hetime për zbuluar personat që qelluan mbi Muratajn. Ndërkohë, në vitin 2018 janë diplomuar në arsimin e lartë 34.000 student, 3% më pak se një vit më parë. Ekonomiku dhe juridiku rezultuan degët me numrin më të lartë të diplomuarve, por gjithnjë më tepër gjimnazistët shprehen se do të zgjedhin degë të cilat ofrojnë më shumë mundësi pune, si teknologjia dhe inxhinieria.
Numri të diplomuarve në arsimin e lartë shënon një rënje me 3% në vitin 2018. Sipas të dhënave të Institutit të Statistikave, programet me numrin më të lartë të diplomuarve rezultuan ekonomia dhe juridiku, duke zënë 28% të totalit. Gjimnazistët shprehen se do të zgjedhin programe studimi që sipas tyre ofrojnë më shumë mundësi për punësim. Shpresoj të vazhdoj psikologjinë sepse e kam me shumë pasion dhe pëlqej shumë si deg dhe shpresoj që ta fitoj. Është shumë e vështirë, po që me shpresë edhe me punë besoj se mund të arrish domethënë. Unë do zgjedh ekonomikun pasi kam më shumë favore në Tiranë për çdo këtë. Një ekonomi dhe inxhinieri besoj. Shkenca politike ose informatik. Po e mendoj akoma, po midis tyre dy ajo. Por ka edhe nga ata të cilët dëshirojnë të studiojnë jashtë shtetit. Unë me thënë drejtën, unë do shkoj te Universiteti i Sporteve. Aty e kam synimin. Unë synoj edhe për jashtë, domethënë. Mendoj që ti dhe jashtë. Po që aty e kam synimin tani për tani. Mendoj se vajtja jashtë shtetit do kishte më shumë mundësi për punë. Duke u rikthyer këtu do kisha më shumë përparësi se disa të tjerë që kanë bërë shkollën këtu. Referuar statistikave të Instat, interesi është rritur në fushën e shëndetësisë, teknologjisë së informacionit, si dhe në atë të shërbimeve, gjë që vihet e re edhe nga numri i lartë i regjistrimeve në këto programe. Me ceremoni shtetërore dhe ushtarake, majori Klodian Tanushi, i cili u vra në Letoni, u përcoll për në banesën e fundit në varrezat e dëshmorëve. Më herët, përgjatë ditës së dieshme tek Muzeu Kombëtar, u zhvilluan edhe homazhe për nder të tij. Në ditën e zis kombëtare, homazhet për nder të majorit Klodian Tanushi u zhvilluan në Muzeun Kombëtar, aty ku miq dhe të afërm, politikan dhe koleg i dhanë lamtumirën e fundit. Kurorat me lule dhe përshtypjet për bri fotografisë të Tanushit ishin pamjet që mbizotëruan për më shumë se 2 orë në këto ambiente ku thuajse i gjithë shteti ishte atje. Dhimbja për humbjen e jetës së majorit ndihej edhe në fjalën e kryeministrit Rama, ministres së mbrojtjes Orta Xhashka dhe shefit të shtabit Bardhyl Kolçaku. Rikthehemi në një ceremoni funebre si kjo. Është e vështirë që këtë dhimbje ta përshkruash me fjalë. Dhe Shqipëria dëgjon, shënon dhe nuk harron. Arkëmorti i mbështjell me flamurin kombëtar mbërriti te dëshmorët e kombit ku bë edhe apeli i fundit. Zoti komandant, major Klodian Tanushi nuk është këtu. Ku është major Klodian Tanushi? Ai vdiq, zoti komandant. Si vdiq ai? Ai ra në krye të detyrës. Flamuri ju dorëzua babait të majorit, ndërsa zëvendës ministri i mbrojtjes Petro Koçi komunikoi titullin e lartë. Klodian Tanushi, dëshmor i adheut. Klodian Tanushi humbi jetën në Letoni më 10 maj, 4 ditë pasi u plagos nga një predh që po çmontonte bashkë me Zarife Hasanajn, e cila ndoroi jetë po atë ditë, ndërsa ushtaraku tjetër, Julian Kapaj, u plagos lehtë dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Është momenti të shohim dhe zhvillimet në politikën ndërkombëtare. Kryebashkiaku i New Yorkut Bill de Blasio shpalli kandidaturën brenda Partisë Demokratike për zgjedhjet presidenciale të 2020-s. Ai sulmoi presidentin Donald Trump dhe pretendon se di si ta mposhtë atë. I'm Bill de Blasio and I'm running for president because it's time we put working people first. Kryebashkiaku i New Yorkut Bill de Blasio i është bashkuar garës demokrate për zgjedhjet presidenciale të vitit 2020. Ai e cilëson veten si kandidatin më të mirë mes 23 të tjerëve për të sfiduar presidentin Donald Trump. Në një video të publikuar në internet, de Blasio nënvizoi një numër politikash me të cilat ka drejtuar qytetin, përfshirë pagën minimale $15 në orë. Ai gjithashtu sulmoi drejt për drejt kreun e shtëpisë së bardhë duke e quajtur atë një tiran dhe shtoi se është i pajisur mirë për ta mposhtur atë në 2020-ën. Unë jam newyorkes, e kam njohur Trumpin për një kohë të gjatë dhe ai është një tiran. Kjo nuk është diçka e re, por unë di si ta mposhtë atë. Mos u dorëzoni përballë një tirani, konfrontojeni atë dhe rrezojeni. Kryebashkiaku shtoi se Trump duhet të ndalohet patjetër. Duke njoftuar se ka fituar ndaj tij, de Blasio pretendon se do të triumfojë sërish në përballjen me presidentin.
Brenda Partisë Demokratike garoi 23 kandidat, mes të cilëve ish nën presidenti Joe Biden, ndërsa votimi i parë për parapraket pritet të zhvillohet brenda 9 muajve. Në prag të zgjedhjeve të Parlamentit Evropian, Brukseli nisi një fushat koordinuar për të luftuar lajmet e rreme. Bloku parashikon financimin e organizatave që kryen kontrollet të shpejta, ngritjen e një njësie kundër dezinformimit nga Rusia, rekrutimin e Facebook, Google dhe Twitter. Bashkimi Evropian shpreson në këtë mënyrë të mbrojë 427 milion personat me të drejtë vote për parlamentin me 751 antar. Facebook hapi atë që e quajti dhoma e luftës kundër lajmeve të rreme në muajin prill, por ekspertë të sigurisë mendojnë se mund të jetë shumë vonë për të eliminuar farat e dyshimit të mbjella nga fushata dashakese që synojnë minimin e një prej zgjedhjeve më të mëdha në botë. Më herët, Komisionerja Europiane e Drejtësisë paralajmëroi për rrezikun e manipulimit të zgjedhjeve, veçanërisht nga Rusia. Është hapësira për zhvillimet nga sporti. Manchester City rrezikon jo pak pjesëmarrje në Champions League sezonin që vjen. UEFA ka hapur zyrtarisht një hetim për klubin anglez që është përballë shkelive të rënda të fair play-t financiar. Zërat për një ndëshkim të mundshëm nga UEFA për Manchester City nuk janë më spekulime. Organet e kontrollit financiar të klubeve nga ana e UEFA-s kanë hapur zyrtarisht një hetim për klubin anglez, lidhur me shkeljet e fair play-t financiar. Vetë institucioni më i lartë i futbollit evropian ka bërë publik këtë hap që vë Citizens përballë një parregullësie të mundshme, që është përfolur së tepërmi në media kohët e fundit. Sponsorizimet fiktive, që do të thotë se klubi ka rritur milionat në arkat e tyre për tej të ardhurave të deklaruara, mund të kthehet në një problem serioz, që do të thotë se Manchester City mund t'i hiqet e drejta për të marrë pjesë në Champions League sezonin e ardhshëm. Bëhet fjalë për rreth 150 milion sterlina të ardhura nga Abu Dhabi në vitin 2012 dhe 57 milion të tjera një vit më vonë, të cilat janë përkthyer si sponsorizime të lishme. Krerët e Cityt kanë reaguar me njëherë në një deklaratë zyrtare duke e cilësuar si një zhgënjim të madh nga UEFA këtë hetim, si dhe premtojnë se klubi është i pastër dhe ka besim tek drejtësia. Në rast se kampionët e Anglisë do të shpallen fajtor, atëherë ata do të çojnë çështjen në gjykatën e arbitrazhit sportiv në Lozan. Nëse më në fund do të kemi një fundjavë të bukur dhe me diell, na e thot meteorologja jon Tanja Porja. Tanja, mirë se vjen. Mirëmëngjes Alba, mirëmëngjes shikues të A2CNN. Në fakt kemi premtuar një fundjavë të kthjellë dhe të ngrohtë dhe ashtu do të jetë. Megjithatë, ju kujtojmë që sot mesdita dhe orët e para të pasdites sërish sjellin shira në pjesën më të madhe të territorit, megjithatë kryesisht në zonat lindore dhe më pak në zonat e ulësirës perëndimore, duke përfshirë dhe kryeqytetin Tiranën. Pra fundjava, dita e nesërme në fakt është dhe më e favorshme, pasi e diela në pjesën më të madhe të saj do të jetë kryesisht me kthjellime dhe vranësira të herpashershme, ndërkohë vonë pasdite fuqizojnë vranësirat në pjesën më të madhe të vendit dhe kryesisht në veri, shfaqen shirat fillimisht në zonat veri perëndimore dhe gradualisht gjatë ditës së hënë rikthehen shirat në territor. Me një parashikim afatmesëm, themi që nga dita e hënë dhe deri në fund të muajit maj do të ketë më shumë ditë me diell se sa shira, por shira do të jenë prezent, ndërsa temperaturat me rritjen që do të posojnë këtë fundjavë ka një rrjedhje të lehtë të hënën për shkak të prezencës së vranësirave dhe shirave, por deri në fund të muajit temperaturat do të jenë shumë më të favorshme se sa pjesa e parë e muajit maj, ose më saktë se sa këto ditë deri në këtë moment që flasim. Tanja Porja, faleminderit për parashikimin e rifreskuar në çdo orë në ekranin e A2CNN dhe sot sidomos për lajmet e mira. Të nderuar shikues, është momenti të shohim edhe një herë zhvillimet kryesore të këtij ditari. Partia Demokratike do të çojë emrat për antar të komisioneve të administrimit të zgjedhjeve të 30 qershorit. Sekretari i përgjithshëm Gazmend Bardhi tha se opozita ka informacion për paligjshmëri në regjistrimin e kandidatëve, por PD këmbgul se zgjedhje në 30 qershor nuk do të ketë. Zgjedhjet do të mbahen vetëm në 30 qershor, deklaroi Tauland Balla i socialistëve. Ai qetësoi të rinj të Gjoni Hajdari, të cilët u shfaqën të alarmuar nga ideja se Rama dhe Basha mund të bëjnë marrëveshje. Eurokomisioneri Johannes Hahn paralajmëron dështimin me çeljen e negociatave edhe këtë vit për shkak të krizës politike që ka përfshirë vendin. Për herë të parë, Hahn bëri diferencimin e vlerësimit për Maqedoninë e Veriut dhe për Shqipërinë.
Jonida Maliqi çon Shqipërinë në finalin e Eurovisionit me një interpretim të fortë dhe emocional të këngës Ktheu tokës dhe e veshur si mbretëresh lire. Maliqi u pret me ovacione në skenën e gjysmëfinales së dytë të festivalit evropian në Tel Aviv. Di si ta mund presidentin Donald Trump. Me këtë premtim, kryebashkiaku i New Yorkut Bill de Blasio hyn në garën demokrate për zgjedhjet presidenciale të 2020-s. Manchester City rrezikon pjesëmarrje në Champions League sezonin e ardhshëm. UEFA ka nisur një hetim për klubin anglez që është përballë shkeljeve të rënda të fair play-t financiar. Të nderuar shikues, kjo ishte gjithçka e përgatitur nga redaksia A2 CNN për ditarin e këtij mëngjesi. Unë ju falenderoj për vëmendjen e treguar dhe ju ftoj që për informacionet e minutave dhe orëve të fundit nga vendi, rajoni, sigurisht dhe informacionet ndërkombëtare të na ndiqni në Facebook dhe Instagram dhe faqen tonë të webit a2cnn.com. Vazhdoni që qëndroni me ne. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.